Digjet atmosfera, Romeo vesh fansen në koncert. Romeo Veshaj ka nisur të mbaj koncerte bashkë me Elgi Dodun dhe vëllain e tij Donald Veshaj. Madje treshja së fundmi kanë publikuar edhe projektin e tyre më të fundit Picasso. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. I cili po pëlqejë të mjaft shumë nga fansat e tyre. Në koncertin që ka mbajtur së fundmi, ai bëri një gest mjaft të ndjeshëm ndaj një vajze. Një video që po qarkullon në TikTok shihet se ai e vesh vajzën dhe vendi Digjet nga atmosfera e zjartë.